Infrastruktura e turizmi, shtylla kryesore të programit për një rilindje shqiptare, janë trajtuar gjërësisht në konferencën e zhvilluar sot paradite nga Partia Socialiste në qytetin e Vlorës. Kryetari i kësaj partie, i shoqëruar nga sekretari për programin Ilir Beqa, si dhe kryetari i grupit të punës për infrastrukturën Artan Lame, kanë prezantuar qytetarëve vlonjat vizionin, por edhe projektin e Partisë Socialiste për të ndryshuar rrënjësisht situatën në infrastrukturën rrugore të vendit. Edi Rama u angazhua për ndërtimin e korridorit të gjelbër, si aks kryesor që shkon nga Veriu në jug, nga Hani i Hotit në Kapshtic, në një korridor të unifikuar. Ndërsa në Bregdet është parashikuar ndërtimi i një tjetër korridori. Ne duam ndërtojmë Rishtas një korridor të kaltër Veriu. Masterplani rrugor kombëtar është në programin e socialistëve. Ai është i mbështetur në tre shtylla. Dhe përveç se është e pamundur të vish në një rrugë normale në qytetin e pavarësisë, është e pamundur ta parafytyrosh se mund gëlltitet pralla e Shqipërisë turistike pa një rrugë normale që lidh Bregdetin dhe që lidh Vlorën me pjesën tjetër të Shqipërisë. Sot kjo rrugë nuk ekziston. Sot ne kemi rrugë të cilat pasi janë ndërtuar dhe inauguruar, madje janë inauguruar disa herë, po shkatrohen. Po shkatrohen sepse janë projektuar keq, janë realizuar keq dhe nuk mirëmbahen fare. Shqipëria është i vetmi vend që nuk ka një aks të vetëm rrugor të kompletuar, qoftë Veri i Jug, qoftë lidhje Perëndim. Nuk e ka. Ne duam ndërtojmë Rishtas një korridor të kaltër Veriu. Tre janë shtyllat kryesore të programit tonë të infrastrukturës. E para, një masterplan kombëtar. E dyta, përcaktimi i qartë se ne nuk do të ndërtojmë më asnjë kilometër rrugë pa standarde europiane. E treta, fokusi tek siguria rrugore. Në fund mandatit tonë ne duam që rrjeti kombëtar bazë të mos ketë më asnjë grop, asnjë brazd, asnjë kodër me zhavor, asnjë kanal dhe asgjë që e pengon të jetë një rrjet normal. Për Vlorën, Edi Rama, nga programi Partisë Socialiste për një rilindje shqiptare, zgjodhi të prezantoj këto dy angazhime, ndërtimin e shëtitorës bregdetare të qytetit, si dhe ndërtimin e rrugës së Labërisë.